Nuk dihet nëse në mëngjes shijoj buk. E zemra me shumë gjas i rahu pak më shpejt Ridvan Muharrimit, kur zyrtar policori shkuan te fura e restoranti qysh në orën 6 të mëngjesit të së premtës, nga ku e nxorën me duar të lidhura. Prangave, i dyshuari për keqpërdorim të rezervave shtetërore nuk do të mund të ikte edhe po të ishte në shtëpi, pasi hetuesit i shkuan edhe aty, nga ku dalën me dokumente të cilat i morën me vete. E kësi materiali u konfiskua dhe në Ministrinë e Industrisë, Ndërmarrësisë e Tregtisë, që u bastis po ashtu të premtën. Veç nga këto dolem bashk edhe dy zyrtar shtetror, Hafiz Gara e Irfan Lipovica, që dyshohet se endimuan Ridvan Muharrimin në keqpërdorim. Ky fundit nuk që i papërgaditur për ndodhin e së premtës. Normal i ka dozu këtë gjitha materiale se i kemi përgadit me kohë, jemi përgadit për të vërtetën. Avokati është i bindur në pafajsin e klientit të ti që përfundoj në pranga pas publikimit të përgjimeve për dyshimet e përfshirjes të ti në dallaveret me rezervat shtetrore, të vajit e grurit. Ende nuk kemi as dyshime, me siguri se është fjala për lajme të publikuara rreth importit të sasisë grunit edhe të vajit, gjësi e zejtinit. Për ato do t'japim sharimet. Me gjitha të në Ministrinë e Rozeta Hajdarit janë të bindur se nuk ka çfarë sharohet, pasi si pas tyre, furnizimet dhe rezervat shtetërore janë bërë në përputhje me ligjen. Veç më shumë se me rezervat, mend sërish u mor me mediat, për të cilat me një komunikatu tha se duhet hetim pasi si pas qëndrimit të ministris, po keq informojnë të nxitura nga palet e interesit. Dy zyrtarët e Ment dhe Ridvan Muharrimi, si pas prokurorisë speciale, do të qëndrojnë në mbajtje për 48 orë, e brenda fateve ligjore u thasë se do të bëhet kërkesa për caktimin e paraburgimit ndaj tyre.